Nga fjeri, Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur masa dhe mara nga qeveria për menacimin e situatës së shkaktuar nga koronavirusi. Lideri majoransës ka edhe por shdo hëkus se spitalet janë në kolaps, duke të reguar se sistemi shëndesor është i gatshëm të furbalojt gjdo loj e emergjense si pasu e pandemis. 99% e atyre që flasin për spitalet tona, fatëmisisht nuk kanë shkuar në spital që nga koha salivutë dhe janë me atë memoria. Dhe nëthë atyre që i besojnë ato që thuan për spitalet, janë me atë memoria. Nuk janë më spitalet e saliut në Shqipëri, nuk janë. Kërë Edi Rama ka akuzuar ashë për rivalin politik basha për sajime me qëllim ardhja në pushtet. Ndodh për një moment që ka një defekt në sistem në registrimit në poliklinikër e spitalit fjerit, delë Njëri që është, a i është tipik, e njëfë një të gjithë shumë mirë, është tipik. Njën nga këta viktima dhe komitetit. Një luan kartoni. Mbledh, një dzit një grup njerëzish, që janë aty në stresën e tyre, që të turën të bërgjënika për t'i banë video dhe për të nëzjerë se qafë shë e unë lulli. Kjo është, kjo është e të mërshme. Si pas Ramës, një gjest të tjilë mund të bëjnë vetëm ato shtete që nuk i duan të mirë në Shqipëris. Me këto loj materialisht të fabrikuar, është mënyra me cilën shërbime apo forca malinje ndaj shtete shtjera përdorin kur duan të nëzisin trazira, por nuk mund të bëjt të opozita e vëndit që pretendon të udhejqë vëndit. Rama Sërishu ka kujtuar i shtetarve që nëse votojnë partijin demokratike duhet a dinë se po votojnë në fakt lësin. Sot është një ndërmarje e degraduar me një orë të kri të dalboje komplet me së njëri që duhet bëj presidentin dhe në fakt bën seksejnë asaj ndërmarje dhe një tjetre që duhet jetë zonja e pare vëndit dhe në fakt bën menagjerën e ndërmarjes. Lideri mazhurancës ka shpjeguar se një mandati tretë për socialistët do të qoj para punët e njësura gjatë këtyre 7 viteve e do të pengoj këthimin pas të vëndit.